Baba Dimri po bëhet gati që të lëshohet me litar nga objekti i komunës së Ferizajt. Edhe shokët e tij, Spider-Mani, Batman-i e Superman-i u lëshuan nga komuna. Të gjithë këta së bashku me Mickey dhe Minnie Mouse-in u zbavetën me të vegjlit Ferizajas, e madje atyre u dhan edhe bombone. Njerin nga organizatorët e këtij eventi, Besnik Reka, thotë se së bashku me klubin Alpin Prishtina, është hera e dytë që po e bëjnë lëshimin militar nga komuna e Ferizajt. Ta kemi edhe qëllimi për shkak kemi dalë që edhe rinijen tonë, fëmijët tonë, t'i gëzojmë, sa do pak t'i shojnë edhe live, si që kanë po në për televizion, apo në për internetet në ndryshme. Kështu që falenderojmë kryetarin që në ka dhanë këtë mundësi, ta bëjmë një lëshim prej ndërtesës së komunës, dhe po presim tash në ora 12 që të fillon dhe do të jetë një orë lëshim me litar nga 22 alpinist të cilët na kanë bashkangjit edhe nga Prishtina, nga 10 antarë të klubit Alpin Prishtina. Kështu që falenderoj edhe klubin Alpin Prishtina krye me Nazmeja Sanrama që po na mbështet në këto aktivitete. Është një alpinist, thonë është profesionalist dhe inshallah do të shkojnë gjithçka mirë. Reka tregoi se synojnë që lëshimet e tilla me litar të jenë tradicionale.